Sekretari Amerikan i shtetit John Kerry ka bërë thirrje opozitës siriane që të bashkohet bisedimeve për paqe të javës së ardhshme. Grupi kryesor politik i opozitës Koalicioni Kombëtar Sirian do të takohet në Stamboll për të votuar nëse do të shkojnë apo jo në bisedimet e Gjenevës. Kerry ka theksuar se synimi i të dy ashtu quajtur bisedimet e Gjenevës 2 është nisja e procesit të formimit të një qeverie tranzicioni për t'i dhënë fund luftës në Siri.